I gjyqtaria e Korçës, Mimoza Maxheka, ka humbur sërish zbethejnë me drejtësin pasi gjykata e lartë nuk e ka pranuar rekursin e saj, duke lënë në fuqi vendimin apeli që e ka dënuar me 4.6 vite burg. Ky dënim sipas trupës do të konvertohet në shërbim provë për gati 3 vite, me kushte gjatë kësaj kohe të mos kryej vepra penale, si dhe të mbajë kontakte të rregullta me zyrën e shërbimit të provës ku ka dhe vendbanimin e saj. Po ashtu, i hiqet e drejta për të ushtruar funksione publike për një afat kohor 5 vjeçar. Prokuroria faktoi para togave të Zeza se Mimoza Maxheka mori një rushfet për 6.000 euro për të lejuar nga burgu një person të arrestuar për trafik klandestinësh. Nga hetimi i ka rezultuar se apeli i Korçës i ka ndryshuar masën sigurisë nga arrest në burg në atë të garancisë pasurore. Prova zbuluan se shumën e parave e mori bashkëshorti i saj. Gjyqtarja Mimoza Maxheka u shpall fajtore në akuzën e korrupsionit pasiv të gjyqtarëve, prokurorëve dhe funksionarëve të tjerë të organeve të drejtësisë e kryer në bashkëpunim.